Në ambientet e shkollës austriake Peter Maringer në Shkodër, u zhvillua për herë të parë eventi sipërmarrjeve të reja Startup Europe Week 2018. Kjo javë, sipas organizatorëve, synon të shfaqë mbështetjet dhe burimet në dispozicion të rinjve që duan të futen rrugës së sipërmarrjes. Paralelisht, ky aktivitet po organizohet në shumë qytete të tjera të Shqipërisë dhe të Europës. Startup Europe Week është java europiane e startupeve që zhvillohet në gjithë Europën brenda datave 5 dhe 9 mars. Ne jemi një organizatë rinore e bazuar në Tiranë, por që duam që donim që të zhvillonim këtë event edhe në Shkodër. Jemi këtu sot së bashku me disa të rinj dhe me organizata partnere për të nxitur pak a shumë sipërmarrjen edhe tek të rinjtë e Shkodrës. Në nismen e javës europiane të startupeve gëzohemi që ne si partner lokal organizata GO2 jemi pritës dhe pjesë e partnerve në të gjithë Shqiprinë. Natyrisht Shkodra si një nër 5 qytetet me universitete sot po zhvillon këtë bootcamp. Morrin pjesë rreth 20 rinj. Të rinjt pjesëmarrës në këtë startup shprehen mjaft entuziast, jo vetëm për pjesëmarrjen, por edhe për rolin që aktivitetet të tilla nxisin tek të rinjt për sipërmarrjen. E besoj se kjo është një inovacion sidomos për qytetin e Shkodrës, sepse është hera e parë që bëhet. Për mua është shumë e rëndësishme me marr pjesë, duke qenë se un kam pas edhe eksperiencë të tjera në plan biznese, dhe kjo është më çon në një nivel tjetër e pjesëmarrjen time. Plus që un jam edhe student ekonomikut, edhe një eksperiencë e tillë është një plus tepër i madh për mua. Në kuadër të Startup Week Europe, në këtë vit që organizohet ton Shkodër, marrin pjesë disa grupe, edhe kjo ishte një iniciativë që un mora. Marrë të kë praktikë sot që me marrë ca ma shumë një hori se si mund të kryon një startup njësër, ma si të kry shkollen, se duke pa që papunësia dhe në Shqipëri është një problem të e për i malë, është një mundësi ma mirë që për studentet ma si të kryon shkollen, arsimin e tyne, me gjetë një mundësi me hapë një biznes tyni. Për gjatë takimit ishin të pranishëm edhe biznese, të cilët shprehen eksperiencat e tyre pozitive, duke sjell shembuj të mirë suksesi për të rinjt. Jam sot këtu për të prezantuar biznesin tim para të rinjve që janë sot këtu si një model suksesi, me pavarësisht peripecive që kam kalu gjatë këtyre 5 viteve që unë kam fillu këtë ide dhe sot rezulton e suksesshme dhe vazhdon rrugën me dinjitet. Diversiteti rajonal dhe hartimi i politikave lokale luajnë rol të madh në formimin e sipërmarrjeve europiane, duke filluar nga dhima se si të ngrihet një kompani, sigurimi i fondeve dhe mbështetja teknike. Këto janë arsyet që edhe Komisioni Europian mbështet këtë iniciativë.